tyre për një kauzë caktuar. Morë po të rinë 7 ditë pa bukë. Ok. A, e rezistojnë ata që t'japin një shembul të mosbindjes civile, ku dhe njerëzit sensibilizohen që këta një, këta politikan, këta lider, po një fjali me, e bojnë me ju do si lideri rus, si opozitari rus, që vetë sakrifikojnë veten e tyre për mosbindje dhe për rotacionin politik. Kur këta nuk japin shëmbullin e tyre, mos të presin nga qytetarët, thua. Si presin që mos presin nga popull, okay. Mos bindje civile. Të dëgjoj vetëm një fjali të lutem Iliazaj, dy maksimumi. Nëse është dy, ma lejo dy të pa. Po, dakor, dy, se jemi në fund. Unë mendoj që dy fjali. Për mua nuk është mosbindja civile rrugë e opozitës, për mua është krijimi i opozitës plurale, mjaft më stop luftës brenda opozitës, cila e ka konsumuar shumë energji. Dhe për mua opozita është në krizë leadershipi. Krizë leadershipi në çfarë kuptimi? Një person i cili mundëson rotacionin në Shqipëri dhe që është kandidati kryeministër i opozitës së bashkuar. Në qoftë se bëjnë këtë, në qoftë se nuk reformohet, në qoftë se gjen një skem politike tjetër, në qoftë se nuk zgjerrin një njerëz i cili është i pranueshëm nga shoqëria, okay. Pranueshëm nga leatin ndërkombëtar të Shqipërisë dhe që frymëzon dikë dhe që mund të bashkojë gjitha copat e opozitës, për mua s'ka asnjë rrugë. Mosbindja civile nuk e sjell në pushtet. Në pushtet opozitën. Duhet reformim, jo mosbindje civile. Okay. Asu nuk mendoj që mosbindja civile mund të sjellë, ai mosbindja civile është çështje retorike.